Dexhal, se disa njerëz po presin për të. Çfarë dini rreth Jahudit? A është besimi tyre tek Mesia? Dhe pse thot profeti se shumica e njerëzve të burgosur do të jenë nga i grup? E po, në eskatologjin që fute, termi Mesia i referohet një mbreti të ardhshëm nga linja e Davidit. Në rregull, pra, besimi zakonshëm e brejër se do të ketë një person nga linja e Davidit. Pra, çuditërisht e brejnë të mendojnë se do të jetë një person nga pasardhësit e Davidit, i cili do të bëhet mbret dhe ai do të lyhet me vaj të shenjtë dhe do të çojë në epokën mesianike. Ai do të sjellë fundin e kohërave, kështu që Mesia, në akidanin e tyre, quhet mbreti, mbreti Mesia, sepse për ta, Mesia është një figurë politike, jo një reformator fetar. Pra, Mesia është një figurë fuqishme dhe politike, jo thjesht dikush që vjen si Isai apo Jezusi, që vjen dhe po ju jep lajme të gëzueshme. Bushra është ungjillor dhe në fakt ungjillor do të thotë Injili, pra i njëjti term. Injili, lajmi mirë, ungjillor. Pra, Mesia në folklorin hebrej është një mbret nga linja e Davidit, i cili do të sjellë rivendosjen e statutit të Izraelitëve dhe rindërtimin e tempullit të Izraelit. Pra, ata besojnë se Mesia, si një figurë politike, do të rikthejë mbretërinë e Davidit. Dhe kjo ka qenë një rrjedh kryesor e lëvizjeve të lashta, mesjetare, dhe madje edhe të disa lëvizjeve moderne çifute, siç do të shohim tani. Dhe kjo është arsyeja pse kur erdhi Januka dhe ai filloi t'ju predikojë bani Izraelit, pretendonte se ishte Mesia. Jahudit nuk i interesonte një Mesia që është një reformues shpirtëror. Ata doni një Mesia që është mbret. Dhe kështu, kur morën vesh se ky person nuk është mbret, shkuan dhe u ankuan. Kjo ka ndodhur që në kohën e perandorisë romake, kur u kryqëzua Jezusi, ata shkuan, u ankuan dhe thanë: "Kemi njëri që pretendon se është mbreti i Izraelitëve." A pretendon të Jezusi të ishte mbret? Mendojeni, a erdhi Jezusi për të qenë mbret? Sa të thanë se ai po pretendon të jetë mbret? Sepse ai ishte Mesia, dhe në sytë tyre Mesia është mbreti. Atëherë nuk do të interesonte nëse Jezusi do të thoshte se është një reformator fetar. Atyre nuk i interesonte se në fund të fundit, çfarë lidhje kishte kjo me një reformator fetar. Por ata shqetësoheshin se ai pretendon të ishte mbret. Ata nuk donin probleme politike, dhe kjo është arsyeja pse ajo që ndodhi, ndodhi. Dhe kështu, ata më pas shkuan për ta arrestuar, dhe pastaj çfarë ndodhi? Ne do të flasim ndoshta një leksion tjetër e thasaj çfarë besojmë ne muslimanët, dhe cilat janë teoritë ndryshme. Por gjithsesi, tani ju e kuptoni këtë çështje. Tani, çështja në cilën duhet të kthehemi është se besimi në ardhjen e Mesias ishte një rrjedh kryesore teologjisë judaike dhe për ta, Mesia do të sillte përsëri fuqinë e mbretërisë së Davidit. Dhe prandaj, siç u përmenda më herët, ne të gjithë duhet jemi të vetëdijshëm se ekzistojnë tre klasifikime të judaizmit në kohën tonë. Numri 1, ortodoks, numri 2, konservator, numri 3, reforma. Ka të tjera, po për momentin le të fokusohemi tek ato treja. Dhe pjesa më e madhe tyre në kohën tonë janë në klasifikimin si reforma. Në fakt, një tjetër tangente është diçka për të cilën duhet të jeni të vetëdijshëm. Kjo është diçka interesante. Rreth 20-30 vite më parë, ortodoksët ishin aq të vegjël në numër sa supozohej se ata do të zhdukeshin. Do të ishin zhdukur në fakt veçanërisht në vitet 70. Por ka pasur një ringjallje masive dhe gjithnjë më shumë jahut po bashkohen me ortodoksët, edhe nëse prindrit e tyre nuk ishin ortodoks. Dhe kështu lëvizja ortodokse është rritur në numër. Nuk i di statistikat e fundit, por mendoj se ndoshta deri në 15%, që është një numër i madh në krahasim me atë që ishte në vitet 70. Një në 8 njerëz është ortodoks. Dhe një nga arsyet pse ndodhte gjithë kjo është amendësim. Duhet të shohim historinë, duhet të mësojmë se çfarë po ndodh. Fakti i çështjes është se ka një kthim në ortodoksi, sinqerisht, sepse kur ke një fe, vlerat e së cilës do besojnë aq shumë sa që nuk mund të mbështesin asgjë, vetë njerëzit thonë, çfarë është kjo? Nuk është më fe. Dhe ata do të kthehen në një fe të vërtetë. Dhe ky është një paralajmërim i madh për ata në mesin e komunitetit musliman që po flirtojnë me islamin progresiv. Besimi nuk bazohet në tekat e shoqërisë përreth nesh.
Në vitet 1960-1970 pati një reformë masive, si shtash, po thuaj se të gjithë po shkonin tek reforma, mund t'jesh ateist, mund t'a mohosh Zotin. Dhe ka njerëz që thonë, çfarë? Çfarë ka mbetur nga çifuti im? Nuk ka asgjë. Tani, brenda ortodoksëve, ka shumë e shumë fillesa, dhe sigurisht, ju keni ortodoksët nasidik. Ata kanë një besim shumë të fortë dhe pasionant për ardhjën e Mesias. Kjo është shumë e afërt, sa po do të shfaqet. Dhe ata besojnë, dhe kjo është përsëri e rëndësishme, se sa më të devotshëm të jenë, aq më shpejt do të vijë Mesia. Dhe kjo shpjegon entuziazmin e tyre, kjo shpjegon çdo literalizëm të tyre. Ata mendojnë këtë, sa më të devotshëm të jenë, pra sa më besnik të jenë, aq më shpejt do të vijë Mesia. Dhe kështu ata janë shumë të ashpër në lidhje me këtë.